sakra se reqa ku qëfar keni bërë ju, si ka qenë faktikisht në gjendja juj në atë ku? Me të vërtetë dëshirojmë të dim diçka nga afër për derisa edhe jeni i mbjetuari asaj masakre, zotri Shabani. Gjendja ime u kun stabile, tani me 16 në kena të bu në gjami, në edhe 3 ditë të bu në luftime për të rëllit, mas 3 ditë i kanë morë, i kanë qunë Prishtinë, kër i kena vërës me 11 shkurtë. Po, zotri Shabani, për këtë deklaratën e Vulinit të sot, me cilën besoj që jeni njoftuar... Na jemi dënim për deklaratën e Vulinit, nuk na vje për qudi se Serbia prej më autonomës ka hum masokrë Arëqokit, nuk është masokrë. Pak jemi na në qeveritarë tërën, kanë punu pak, jo vetëm për masokrën e Arëqokit, për gjithat masokrët, shumë pak kanë punu. Masokrë Arëqokit duke me posë një film, një dokumentar, cukur që ka Serbia që përdo me bo për masokrë në Rëqokë. E qartë, po, qëfar mendoni që përveç që filmi dokumentarit të cilin jeni duke përmendur që duhet të bëj qeveria atëherë, pasi vetë se po thoni se nuk kanë bërë atë sa duhet për këtë masakër? Së kanë bërë sa duhet, se sëtë mas 23 vjetë, sëtë më përmend, halo, është masokrë, na prejnë më të nonës, kemë qeveri, kemë kryetor, kemë kryeministër, kemë akademik, sëtë alo më përmenë, më unë e mas 23 vjetë e sëtë, sëtë ka vëqici, Vulinje ka përmenë, ka unë nuk është masokër, një qeveritari juani nuk u dollë me dhonë një deklaratë, kë kemë kryeministër, në kemë kryetorën, mu më vje shumë tërë, dhe kur të janë zjedhe, Rëqokin e bojnë meke e Medinë e bojnë. E qartë, po juve, zotri Shabani, atëra ju kam ftuar për ndonjë dëshmi, dhe nëse pu, ku keni dëshmuar për masakrën e Rëqakut? Neve, po une, nuk në kanë vasë një dëshmi.